Kryetare, nënkryetar, anëtar të kabinetit qeveritar, të nderuar deputet, zone e zotrinj. Organizimi i lojrave mesatare Prishtina 2030 përfaqëson një arritje strategjike për Republikën e Kosovës, duke vendosur atë në hartën e ngjarjeve të mëdha sportive, ndërkombëtare dhe duke dëshmuar kapacitetin institucional për të marrë përsipër përgjegjësitë të kësaj natyre. Në këtë kuadër, marrëveshja me Republikën e Shqipërisë paraqet një zgjidhje funksionale dhe të arsyeshme për organizimin e disiplinave të lundrimit, duke reflektuar realitetin gjeografik dhe nevojën për bashkëpunim rajonal. Duke qenë se Kosova nuk ka dalë në det, përfshirja e qytetit të Durrësit si vend zhvillimi për sportin e lundrimit është një zgjedhje logjike dhe në përputhje me standardet ndërkombëtare të organizimit të ngjarjeve multisportive. Kjo marrëveshje nuk e cenon rolin e Kosovës si një koqire, por përkundrazi e fuqizon atë duke treguar fleksibilitet dhe kapacitet për të organizuar lojra gjithëpërfshirëse në bashkëpunim me partner strategjik. Marrëveshja përcakton qartë ndarjen e përgjegjësisë ndërmjet palëve, ku Kosova si vend një koqir mban barën kryesore financiare për organizimin e garës së lundrimit në Durrës. Kjo përfshin mbulimin e shpenzimeve përkatëse organizative dhe logjistike, duke garantuar që standardet e kërkuara ndërkombëtare të respektohen në tërësi. Nga ana tjetër, Shqipëria merr përsipër rolin e partnerit zbatues në territorin e saj, duke ofruar infrastrukturën detare dhe duke garantuar organizimin teknik dhe operacional të disiplinës së lundrimit. Ky bashkëpunim mbështetet në kapacitetet ekzistuese të Shqipërisë në këtë fushë dhe në përvojën e saj me aktivitete detare që ka rrit ndjeshëm cilësinë e organizimit. Një element i rëndësishëm i marrëveshjes është koordinimi institucional ndërmjet komiteteve organizative dhe autoriteteve përkatëse të dy vendeve. Kjo përfshin komunikim të vazhdueshëm, harmonizim të vendimarrjes dhe përfshirje të strukturave sportive relevante në mënyrë që organizimi të jetë integruar dhe në përputhje me kërkesat e kartës së lojrave. Në aspektin politik dhe strategjik, kjo marrëveshje përfaqëson një model të avancuar të bashkëpunimit ndërmjet Kosovës dhe Shqipërisë, duke tejkaluar kufizimet gjeografike dhe duke krijuar një precedent pozitiv për organizimet të përbashkëta në të ardhmen. Ajo reflekton një qasje moderne të organizimit të ngjarjeve sportive, ku bashkëpunimi rajonal shihet si një vlerë e shtuar dhe jo si kompromis. Në përfundim, marrëveshja për organizimin e sportit të lundrimit në Durrës në kuadër të lojrave mesatare Prishtina 2030 është një instrument i rëndësishëm juridik dhe operacional që garanton realizimin e suksesshëm të këtij komponenti të lojrave. Ajo siguron që Kosova të përmbush në tërësi detyrimet e saj si këto në partneritet me Shqipërinë për të ofruar një ngjarje sportive të standardeve të larta ndërkombëtare. Duke e ditur këtë rëndësi, ju ftoj ta përkrahni.